Një dispozitë e re mbështetëse, e treta, siç shpjegoi kryeministri Mario Draghi në konferencë për shtyp në fund të takimit të këshillit të ministrave, që i dha dritën jeshile dekretit të ndihmës financiare. Kjo ndihmë do të shpërndahet në tre drejtime: ndihma për familjet dhe bizneset për të përballuar krizën energjetike, si dhe në përgjithësi koston e lartë të jetesës, ndërhyrje për përshpejtimin e reformave strukturore të planit kombëtar për rimëkëmbjen dhe qëndrueshmërinë, si dhe për zbatimin e diversifikimit të energjisë, për shkëputjen nga gazi rus dhe drejtimin tek burimet e rinovueshme. Masa parashikon gjithashtu dhe një bonus prej 150 euro për ata që kanë të ardhura vjetore deri në 20.000 euro. Bëhet fjalë për 22 milion italian dhe uljen e akcizës për karburantet deri në 31 tetor. Tema kryesore e asaj që mund të ishte konferenca e fundit për shtyp e Dragit në postin e kryeministrit ishte inflacioni dhe në veçanti zgjidhjet që dispozita e re jep për të mbrojtur familjet dhe sipërmarrjes pa krijuar një deficit të mëtejshëm. Dragi theksoi se aktualisht janë 14 miliardë euro ndihma të reja, të cilave do i shtohen 17 miliardë të dekretit të dytë, duke arritur një shumë prej 31 miliardë eurosh. Ai shtoi se kjo shumë duket se i përgjigjet kërkesës për një ndihmë totale prej 30 miliardë eurosh. Ndihmat sipas kreut të qeverisë, duke llogaritur dhe muajt e fundit, arrin në shumën e 50 miliardë euro. Draghi sqaroi se në përgjithësi flitet për një shifër të barabartë me 3.5% të prodhimit të brendshëm bruto, që e vendos Italinë ndër vendet që kanë shpenzuar më shumë në Europë. Për sa i përket situatës ekonomike në vend, aktualisht Draghi shpjegoi se pritshmëritë ishin për një rritje prej 3%, por sipas tij rritja është 3.4 ose 3.5%. Një vit më parë vendi regjistronte një rritje prej 6.5%, ndërsa për vitin e ardhshëm Draghi parashikon një gjysmë recesioni, pasi dukshëm ekonomia italiane po përjeton një ngadalësim, por ende nuk ka shenja të një recesioni.